Mos harroni se një vit përpara ose dy vite para se të bëj kjo gjykat dhe kjo prokurorite ngrihej, UGK-ja u akuzuar si një diçka që ne as nuk kishim dëgjuar që mund të bëj, për shembull transplanti i organeve, dhe dolen me lloj-lloj akuzash dhe lloj-lloj nofkash, qoftë për individ të veçantë brenda për brenda strukturave të UÇK-s, qoftë për edhe neve, edhe mua personalisht, po edhe të gjithë të tjerëve që kemi qenë në drejtim të UÇK-s. Pra, ne duhet të ballafaqohemi me këtë situatë dhe po shpresoj dhe po besoj që pas dëgjimit të dëshmive, pas argumenteve ose dhe kundër argumenteve që do të jenë në gjykatën speciale, e vërteta do të dalë e zhveshur dhe ata që s'kan faj dhe të pa fajshmit në këtë rast jam i bindur që edhe ta të katër që